Kosova sot Kosovo today është lirë, is independent. Është pavarur. Kosovo today is a beacon of democracy. Është flakadani demokracisë. It was 25 years ago para 25 vitesh këtu në Strasbourg, our visionary leader, President lideri Rugova, was awarded the Sakharov Prize by the European Parliament. Me çmimin Sakharov nga Parlamenti Evropian. That day, he was introduced by the then President of the Parliament, nga and a man who is the voice of si the people, people, a people that can rarely make themselves heard. Cilit rall mund të dëgjohet. President Rugova viewed the President prize Rugova as a recognition of the sacrifice of the people of Kosovo. Së popullit të Kosovës dhe luftës së tij për liri. Por më rëndësishme, ai përdoi mukët platformë për të kërkuar mbështetjen e deputetëve për të bashkuar në emër të vlerave, mu vlerave që për të cilat qëndron ky bashkim evropian. Ai kërkoi që Evropa të bashkohej në mbrojtje të një populli të shtyrë.